Kohën ne do të ndalemi dhe do të flasim pak për aksidentet e ndodhura për fat keq në këto ditë të para të 2021-shit që nuk kanë munguar të marrin edhe jetë njerëzish. Fatal ka qenë aksidenti i mbrëmjes së dieshme në aksin që lidh Elbasanin me zonën e metalurgjikut. Janë përfshirë në këtë aksident 7 persona, 6 të plagosur dhe për fat keq kemi edhe një viktim dhe kam në lidhje të drejtë për drejtë Aldo Kozaren. Aldo, të përshëndes. Përshëndetje. Çfarë dihet për detajet e aksidentit, por edhe për fatkeqësinë e ndodhur, për humbjen e një jete të paktën? Juli, përshëndetje, një vit i mbarë për gjithë ne dhe gjithë teleshikuesit e ABC News, por dhe popullin shqiptar. Në fakt, aksidenti i ditës së dieshme në mbrëmje kur aksi Elbasan Metalurgji ka qenë i super ngarkuar për shkak të lëvizjes së qytetarëve, cilët kishin preferuar që fesat e fund vitit t'i kalonin në zonën e lindjes, kryesisht në Korçë dhe në Pogradec, kur ka prodhuar këtë aksident rreth orës 19:20 minuta. Automjeti tip Volkswagen që drejtohej nga shtetasja Claudia Shpata, e cila tashmë është arrestuar si shkaktare e aksidentit, ku në të njëjtin automjet me Claudia, të arrestuarën tashmë e cila ndodhet në spitalin kirurgjik, aty është komunikuar masa e arrestit nga ana e grupit hetimor, është dërguar në spital dhe aktualisht është duke marrë ndihmën nga ana e mjekëve të spitalit. Në automjetin e Claudias që drejtohesh nga kjo e fundit, ndodhe dhe viktima Klevis Dedja, 36 vjeç, i cili për rreth 1 orë e gjysmë ka qenë i vetëdijshëm në spitalin e Elbasanit ku u çua për të marrë ndihmën e parë, ndërsa ka ndruar jetë teksa ishte duke i nënshtruar skanerit në repartin e imazhërisë në qendrën spitalore Xhafer Tongoli në qytetin e Elbasanit. Automjetet e përfshira në këtë aksident kanë qenë mjeti Volkswagen me targë AA833 CR, si dhe automjeti tjetër tip minibus me targë AA091 MR, i cili në bordin e tij ka pasur të paktën 12 persona, nga të cilët 6 prej tyre kanë vetur të plagosur dhe 3 nga këto të fundit janë duke marrë ndihmën e parë pranë spitalit, janë duke vijuar për të marrë ndihmë në qendrën spitalore në repartin e kirurgjisë, sepse kanë dëmtime në pjesë të ndryshme të trupit si pasojë përplasjes së fortë, e cila solli 8 plagosur, mes cilëve ishte edhe viktima. Pra aktualisht janë 7 plagosur dhe viktima, i cili fillimisht u raportua se ishte jashtë rrezikut për jetën, por me sa duket lëndimet në pjesë ndryshme të trupit çuan në humbjen e jetën të 36 vjeçarit Klevis Dedja. E kuptoj. Ndërkohë, Aldo, dua do të pyes edhe diçka tjetër. U fol, të paktën u tha se furgoni që kishte të paktën 12 persona ishte një furgon turistik, pra që lëviznin për shkak të festave të fundvitit. Ndërkohë, në kushtet e pandemisë kjo nuk lejohet. Janë marrë masa për këto? Juli, në fakt, unë e kam transmituar e rëmjet pamjeve, të cilat kanë qënë fill pas aksidentit, kur duke i qartë që pasajerët zbrisnin, apo kërkonin të merrnin senet e tyre personale me 10 ravalit që ka pasur në bordin e këtij automjeti, dhe ajo çfarë na ka konfirmuar drejtuesi i automjetit Mercedes i përfshirë në këtë aksident, ishte se kthehej nga zona e Korçës me një grup turistësh, të cilët kishin 2 apo 3 ditë që ishin përfshirë në një bujit të nisur nga qyteti i Tiranës. Kjo ndoshta si detaj i ka dalë nga vëmendja e zyrtarëve të policisë së shtetit. Vëmendja ishte tek dhënia e ndihmës, e cila duhet thënë u dha më një herë nga ana e spitalit Elbasanit nëpërmjet autoambulancave, por ky detaj ndoshta ka bërë që grupi hetimor të harrojë edhe këtë pjesë, sepse siç e tha dhe ju, është ndaluar në kohë pandemie organizimi i etill udhëtimeve apo udhëtimeve për sa i përket banorëve apo qytetarëve, të cilët kanë qenë në bordin e automjetit Mercedes tip minibus që vinte nga qyteti Korçës me destinacion kryeqytetit. Aldo, të falenderoj. Faleminderit atëherë edhe për gjithë dhënat e këtij aksidenti që për fat keq ka përfunduar në mënyrë tragjike me humbjen e jetës së një 36 vjeçari, por nuk është ky aksidenti i vetëm i ditës së dieshme. Janë shënuar 3 viktima të tjera, një 24 vjeçar nga Lezhë, një 27 vjeçar nga Blora dhe një 62 vjeçar nga Përmeti. Në fakt 62 vjeçari është bërë viktimë, një automjeti vetë ka qenë duke qarkulluar me biçikletë në të gjitha rastet. Të paktën sipas të dhënave zyrtare nga
policia e shtetit, kemi të bëjmë me humbje kontrolit të mjetave.